porque dice que fue al fondo, que está aquí a mitad de la misma manera que la gente ya, que muestra un cierto yo, hay que hacer cosas, ¿vale? Está siguiendo ya con control de cómo uno de más se ve, ¿sabes? Pasó ya más o menos de cero, cero en el número colectivo y de titular telecom, de en esa institución que obligue. Bravo, bravo. Një me prezent edhe shpela panurëse që ishë në herë. E funksionimin për një kohë të gjatë, ka pushim, e ka ndetuar u një janë për mundirik. Në më ropë, tërpi gjatë dhe që e të vazhë, në të një në në bëbjusit në herë, të në të një. E bëbjusit më marat e të më rukere, të kohëllit në kire të tjegit drumit. Dhe të që të më shumë që të vërë, i të talpon se këvishin, njerët ha me blu, po ha me po me nërët një kjerë, ose një kërstinjë, ose një rrëqë që sërna. Ose një, të në plus ogja ka pas përdurat, nëse ka dikë babjusi. Babjusi ka dikë në 1906 e tjetër. Të në ogja i, o të shlam, ka poshë një stinjë në ndurë, e ka përnu. E të ku ha blu në, e kjerë përshinë një kjerë, ku ha blu në. Se të shumë që po këtë barë, fosë, që e jashtë të duke me nejë. E në dhe qeka në ditë që të këtë katërojë, o jo në ditë të katërojë. Mirë po akon e i pati i unë i pak, që u i ka posë ma pati njështë. E u një shpikë atë të njështë, që po u më shumë. Një po qashë është në tërësant, ka po në në vëllim a poshtë, në të kohë. Të u poshën, thosë të dikim në linje, a të sërë e kërë. Se zmitë e po një matë të në shumë. Edhe në këtë mulli, si shumë objekte të trashëgimis kulturore, duke e ruajtur strukturën e vjetër, Ministria e Kulturës ka intervenuar me qëllim ruajtën dhe konservimin e ti për një kohë edhe më të gjatë. Si drejtori, këtë vetë kemi me pëllu me vonë krimin e databazës të trashëgimis kulturore në komunën tonë, në cilën do të vonë i evidentimin nëse cilën pshatë të objekte të trashëgimis kulturore, natyrore, shpirtërore, duke ditur se si komunë jemi të pasur edhe në kulturin burimorë shqiptarë. Edhe këtë investim që përshini është bërë bashkarisht në Ministrinë e Kulturës, të cilin shfrytëzoi rastin me falendëru Ministrinë e Kulturës dhe Qendrën Rajonale për Trashëgimin Kulturore, të cilin përpos këtij mulliri të Islam Zelilit në Kogarush, këtë vit kanë bërë renovimin dhe rekonstruktimin e mullirit në Shkoz, mullirin e familjes Januzaj në Senik dhe hambarin e familjes Januzaj në Senik. Kjo pasuri përpatëson të kaluar.